KPIs edhe kjo çështje është në kompetencat e institucioneve të Kosovës. Faleminderit. Së pari, janë dy gjëra të ndryshme, deeskalimi dhe normalizimi. Normalizimi në nënkupton zbatimin e marrëveshjeve që kemi bërë të Brukselit dhe aneksit të Ohrit që është pjesë integrale. Dhe me 26 prill ka pas një lloj propozimi për sekuencimin që ka qenë me 12 hapa. Po kjo është në fushën e normalizimit dhe negociatat kanë vazhduar, me qenë se ne nuk kemi qenë të kënaqur me atë propozim, ndërka që këto tri pikat kanë të bëjnë për deeskalimin. Edhe ju e keni parasysh se cilat janë këto tri pika. Janë që të mbohen zgjedhjet e parakoshme në komunat në veri, në ato komuna ku mbajtën zgjedhjet me 23 prill. Tjetra është që policia të mos veproj në afërsi të këtyre objekteve, pra kërkohet që policia të mos veproj aty, mirë po të tri pika unë praktikisht u kam thënë që në mos të konsiderushme qeveria ka shprehur gatishmërin, sepse për zgjedhjet e parakoshme ne jemi dakord. Dhe zgjedhjet e parakoshme e rregullojnë edhe çështjen e kryetarit në komunën e Leposavicit. Sepse me zgjedhje largohet kryetari, me zgjedhje ka ardhur kryetar dhe me zgjedhje largohet. Unë nuk mendoj që duhet të ketë mënyra të tjera të drejta e ligjore për të larguar kryetar të zgjedhur. Mund të themi që legitimiteti është i vakët, sepse dolën pak njerëz në zgjedhje që nuk është faji jonë. Ajo është bullizmi i Beogradit edhe i listës sërbe, i cili nuk duhet të shpërblehet tash duke dhe në dërheqje kryetari. Dhe dërheqja në fund fundit është akt moral, nuk mund t'ja imponosh dikuj dërheqjen. Ti mund t'a bësh shkarkimin, po dërheqja është akt moral. Nuk ka faj Lulzim Hetemi që është kryetar komunën Lebzavec. Ka faj Beogradi e lista sërbe që së pari me 5-9 tur me dërheqje kolektive u munduan që sistemi të implodoj, të krijoj një vakum që e bën Kosovën jo funksionale, dështuan. Pastaj, në vend se të marrin pjesë në zgjedhje, i bojkotuan ato dhe thirrën për bojkot, dhe në fund edhe kandidati i cili garoi Jablanovici, në një mënyrë e joshën apo detyruan apo të dyja këto që të dalë nga fushata. Dhe kemi Lulzim Hetemi në kryetar. Nuk mundet tash Lulzim Hetemi të paguaj kosto për destruktivitetin e Beogradit zyrtar. Sepse kjo ndryshon narrativën mbi atë se çfarë ka ndodhur. Unë jam dakord që kur zgjidhet një kryetar i ri në Leposavić të ketë pranim dorëzim zyrtar e paqësuar të detyrës. Kjo do të kontribonte në deeskalim të situatës. Prandaj, për zgjedhjet e parakoshme jam dakord. E ka thënë edhe presidenti i Republikës, neni 72 i ligjit për veçqeverisjen lokale. Por kjo pikë për zgjedhjet e parakoshme po, duhet ta caktojmë datën, veçse le të kujdesemi që të ketë fushat paraprake fer dhe të hapur, në mënyrë që të mos ketë kërcënime dhe në fund bojkote sërish e dalje të ulët. Edhe faktorëve evropian, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, i kam lutur, le të punojmë bashkë që mos shkojmë prej një dështimi në një dështim tjetër sa i përket pjesëmarrjes qytetare. Unë jam interesuar që qytetarët të marrin pjesë. Mirë po ne, nëse vetëm shkaktojmë zgjedhjet e parakoshme, nuk ka garancion që 3.5% shi bëhet 60-70%. Nuk ka kurfar garancioni. Pra çfarë po bëjmë ne që të përgatitemi që zgjedhjet e parakoshme, kurdo që do të mbahen, nuk do të jenë përsëritja 23 prillit. E unë besoj që çka ndihmon më së shumti këtu është që ekstremistët e dhunshëm ose të përballen me drejtësinë ose të shkojnë në Serbi. Kjo ndihmon shumë. Për pjesëmarrjen e lirë të serbëve në zgjedhje, edhe si kandidat, edhe si votues, ndihmon shumë largimi nga shoqëria i këtyre ekstremistëve të dhunshëm. Pra,
për zgjedhjet e parakoshme, dakord, por duhet përgatitje. Tjetra, për ta larguar kryetarin nga ndërtesa në Leposavić, kjo bëhet me zgjedhje. Pra pika e parë e kryen edhe të dytën. Ndërkaq sa i përket pikës së tretë, policia jonë është në ndërtesë, sepse ju e dini çfarë gjetëm zveçan. Arsenal për luftë. Ose tash kemi këto informacionet se veturat e ambulancës, autoambulancat, jenë përdor për të bartur armatim. Dhe unë sot do të kem një takim edhe me përfaqësues të NATO-s për këtë gjë. Do të takoj edhe komandantin e KFOR-it, General Majorin Ristuccia. Dhe pas të gjitha këtyre takimeve, edhe me organet tona të sigurisë, do të mund të japim fjalën përfundimtare. Tash jemi duke grumbulluar të dhëna, duke grumbulluar informacion. Dhe nuk është mirë të japun informacion për informacionin ende të paplotësuar, por brenda kësaj jave duhet të dihet këtë çështje. Andaj, sot kam një takim ku do të shtrohet edhe kjo temë dhe në këtë mënyrë unë besoj që kemi treguar gatishmërinë edhe interesimin ton maksimal për deeskalim. Unë nuk besoj që në Bruxelles ose në Washington ndokush ka dilema kujt i konvenon eskalimi. Eskalimi po ndodh në territor të Republikës së Kosovës, normalisht që i konvenon Beogradit. Prandaj nuk mund të fajsohet Prishtina për këtë gjë. Edhe njëherë, sa i përket këtyre tri pikave, zgjedhjet e parakoshme janë ato që e largojnë kryetarin nga ndërtesa e komunës, ndërkaq policia e Kosovës është e vërtetë që është në ndërtesa komunale për shkak të dhunës së kryer, për shkak se më shumë se 3/4 e ekstremistëve të dhunshëm të identifikuar janë në liri, ndoshta jo të gjithë në Kosovë, duhet t'i kemi policinë aty. Dhe e fundit është që zgjedhjet e parakoshme do duhej të përgatiteshin. Unë edhe një herë po e ritheksoj, i kam lutur faktorët ndërkombëtar. Llogarisni pa rezerva, pa kursim në krejt mundësitë e mia që 23 prilli të mos na përsëritet në vjeshtë ose ndimër. Sepse mua më kanë premtuar ndërkombëtarët që po e pranuam aneksin e zbatimit në Ohër me 18 mars, dhe po e zgjatëm afatin e regjistrimit partive për 5 ditë, deri me 22 mars, lista serbe merë pjesë. Nuk ka ndodhur. Pra, unë dua pjesëmarrje të serbe. Mirë po, unë nuk mund të detyroj listën serbe të marë pjesë. E në anën tjetër, lista serbe është duke rëshqitur gjithnjë më shumë në paligjshmëri me deklaratat e tyre dhe me veprimet e tyre. Prej pjesëmarrjes në Batajnicë me uniforma ushtarake në ushtrimin e Serbisë bashkë me Dodikun aty, e deri te këto kërkesat absurde nga qeveria e Serbisë që organet tona të sigurisë të shpallën terroristë. Dhe me thënë, kemi zhvillime shumë negative për brenda vetë listës serbe në vijim. Prandaj, ndërkombëtarët nuk kanë arritur që ta plotësojnë premtimin ndaj meje për pjesëmarrjen e listës serbe, kur ajo ka qenë shumë më normale se ç'është sot. Andaj pjesëmarrja e saj, konstruktiviteti i saj në vijim është edhe më i vështirë. Shumë kollaj është të themi zgjedhjet parakoshme, dhe unë jam për to. Nuk jam që të vazhdohet me legjitimitet të zgjedhjeve ku pjesëmarrja ka qenë 3.5%. Mirë po në anën tjetër, nëse nuk ke asnjë gram garanci që në zgjedhjet e ardhshme parakoshme nuk përshëritet 23 prilli, duhet të mendojmë, të rimendojmë, të punojmë, të përgatitemi më shumë më mirë. Jam Arta Sopi, gazetare nga Copi.com. Zotri Kurti, është para lajmëru që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama nesër ka me qëndru në Kosovë. A mundi më na konfirmu nëse keni në agjendën tuaj ndonjë takim me kryeministren? Edhe një pyetje për ministrin Muruati për vendimin e sotëm. Pensionistët që janë diskriminuar tash disa vjet duke marrë vetëm pensionet e pleqërisë dhe ju ato kontributdhënëse, a mundi më na tregu çysh kanë më marrë paroat, çysh kanë më rimbursu, a ka me qenë mënyrë retroaktive apo çysh? Unë jam në kontakt drejt për drejt me kryeministrin e Republikës së Shqipërisë Edi Rama dhe e di që do të vi në një vizitë në Prishtinë në kuadër të turit ballkanik.
është thënë që këtë tur balkanik ka të bëj me përgatitjen e samitit të radhës së procesit Berlinit, që mbahet në mes të muajit tetor, pra më shumë se sa 3 muaj prej tani. Edhe unë miqësisht i kam kërkuar kryeministrit Rama, që me qenë se do të vijë, do të qëndroj 2 ditë e një natë në Prishtinë, që ta mbajmë edhe mbledhjen e dy qeverive, e cila u anullua parësyshëm, ndonë se ishte para par, muaj më par për datën 14 qershor në Gjakov. Të gjitha përgatitjet i patën bërë, 13 marveshje kanë pasur të nënshkruhen, të cilët tash kanë ngelur në sirtar. Në mënyrë që këto marveshje të dakorduara të mos ngelen edhe më tutje në sirtar, sepse nga to nuk përfitojnë kryeministra, përfitojnë qytetarët, dhe çdo ditë e humbur pa e nënshkruar këto marveshje është dëm për qytetarët, unë i kam propozuar kryeministrit Rama që me që po vjen në këtë javë, le ta mbajmë edhe një mbledhje të përbashkët të dy qeverive tona, ti nënshkruajmë ato marveshje të dakorduara që janë në sirtar, dhe në këtë mënyrë ti operacionalizojmë, ti funksionalizojmë, ti zbatojmë një orë e më parë të gjitha ato. Dhe procesi Berlinit është shumë i rëndësishëm dhe nuk ka në Ballkan lider politik e institucional, sikur se kryeministri i Republikës së Kosovës, që e ka mbështetur dhe vazhdon të mbështes procesin e Berlinit. Po procesi i Berlinit, samitin e radhës në Tiranë, e ka në mes të muajit tetor. Tash jena në fillim të kërrikut. Nuk është as mes muajit gusht, as shtator, po tetor. Shumë mirë që bëjmë këto përgatitje kaq herët. Mirë po, përdrejsa i bëjmë këto përgatitje kaq herët, të mos vonohemi edhe më tutje me një anulim të parësyshëm të mbledhjes së dy qeverive. Andaj është për mua e nevojshme që ta kemi mbledhjen e dy qeverive. Nëse kryeministri i Republikës së Shqipërisë Edi Rama insiston në anulimin e mbledhjes së dy qeverive, atëherë unë ngelem tek qëndrimi që ja kam thënë se për takimet të ne të dyve ne kemi kontakte drejt për drejt. Ne takohemi shumë shpesh. Nëse shikoni, gjatë këtyre më shumë se 2 viteve që jemi në qeverisje, i kam një dyzin takimesh me kryeministrin Rama. Nuk lëngon raporti Kosovë-Shqipëri, por dhe demokracia, paqja e siguria në Ballkan, pse nuk takohen kryeministri i Kosovës me atë të Shqipërisë. Por, për shkak se mbledhjet e dy qeverive tona janë anulluar parësyshëm. Andaj, unë e konsideroj të arsyshme një mbledhje të përbashkët të dy qeverive, por jo takimet të tjera. Në lidhe me pyetjen, tash ligji ose projekt ligji që prezantum sot, do të shkojnë kuvent për të miratu dhe momentin që miratot, pastaj në procedurat të rinë publikimin e gazetës zyrtare që duhet të hyjë fuqi. Dhe ndryshimi apo kalimi në skemën nga pensioni bazik, në skemën e pensionit parcial kontribut pagus, bëhet prej hyrjes në fuqi të këti ligji e tutje. Dhe më thonë, këtë e parashe ligji. Pra edhe ata që janë në skemat pensionale mund të kalojnë pra nga skema bazike në skemën kontribut paguse parciale. Mirë po nuk bëhet fjalë pra për rimbursime të viteve të kaluara me qenë se nuk ka pas një ligj të tillë në fuqi. Pra legislacioni merr efekt momentin kur hyn në fuqi me votimin në kuvent. Pra edhe një herë, unë jam i gatshëm të takohëm me kryeministrin Edi Rama në kuadër të mbledhjes së dy qeverive. Jo pa atë mbledhje. Faleminderit.